më 7 prill të vitit 1939, trupat ushtarake italiane realizuan pushtimin e vendit fqinj, Shqipërisë. Rezistenca e ushtrisë shqiptare do të ishte krejtësisht minimale. Mbreti Zog e dëshironte shumë një rezistencë të fuqishme ushtarake, por kjo nuk ndodhi pasi tjetër kush e sabotoi atë. Rezistencën e sabotuan dhe zvogluan në minimumin e mundshëm shërbimet sekrete italiane. Në fakt, pushtimi i Shqipërisë kishte qenë një ëndër e vjetër e idhëtarëve të perandorisë romake. Me marrjen e pushtetit nga Mussolini në vitin 1922, filloi dhe mendimi ose të piqe mendimi për të zgjeruar influencën e Italisë fashiste deri në fitë e perandorisë romake të dikurshme. Natyrisht, këtu nuk mund të përjashtoj edhe Shqipëria, e cila ishte në bregun PKSH, ishte shumë afër. Benito Mussolini do të instalonte pranë administratës së shtetit shqiptar edhe një numër specialistësh, sidomos në radhët e ushtrisë. Ata u vendosën në detyra komanduese, pra kishin funksion e komandantëve në disa reparte dhe në reparte të ushtrisë. Pavarësisht se në letra ata nuk kishin detyra komanduese, ata kryenin plotësisht detyra komanduese në ushtrinë shqiptare. Una parata delle formazioni femminili albanesi al comando delle Të dërguarit e Mussolinit me qëllim organizimin e ushtrisë shqiptare e kishin krejt të qartë qysh në vitin 1927 se përse i kishin dërguar në Shqipëri. Qëllimi final i gjithë punës së tyre ishte përgatitja e terrenit për pushtimin e ardhshëm. Cili ishte qëllimi? Në fakt, të na evidenton komandanti i marinës shqiptare, kapiten lejtnant Giuseppe Prelli, në një letër që i dërgon komandantit të marinës italiane Alfredo Akcion, të cilit i shtot se një nga detyrat e tij është krijimi i trupit detarësh që në rast pushtimit të jenë të vlefshëm për Italinë, njëkohësisht propagandimi i gjuhës italiane. Prag pushtimi italian do t'i gjente forcat ushtarake shqiptare edhe të drejtuara nga ushtarak italian, edhe pa moralin e duhur për të mbrojtur atë dheun, që të gjitha armët e rënda, përfshirë topat bregetar, mitralozët apo edhe të gjitha armët e lehta, ishin sabotuar. Unë do thosha që ky sabotim ishte i ndërthur edhe teknik, por më shumë moral. Për arsye se duke turbetuar kishin rreth 13-15 vjet në Shqipëri kjo mbështetja italiane ose ndërhyrja e këtyre instruktorëve ose komanduesve të ushtrisë shqiptare. Dhe kjo gradualisht rriti atë sabotimin moral, natyrisht edhe teknik që bëri të mundur që e vendin të mos organizohen nga ushtria shqiptare. Duhet të sillet në vëmendje se në këtë periudhë mbretëria italiane ishte një fuqi ekonomike e rëndësishme europiane, që kishte edhe një makineri ushtarake të niveleve të larta të teknologjisë. Forca kryesore goditse e zvarkuese italiane ishte në Durrës dhe në Vlorë dhe më pak në Sarandë dhe në Shëngjin. Veprimet luftarake të rezistencës më të fortat ishin në Durrës, pati dhe pak rezistencë në Sarandë, si dhe në Shëngjin, kurse në Vlorë ishte më e dobët nga të katërt këto porte. Veprimi i parë i kryer në datën 6 prill 1939 do të ishte evakuimi i qytetarëve italian nga Shqipëria, përfshirë edhe ndonjë funksionar të shtetit shqiptar që mbështeste pushtimin italian. Mes datës 6 dhe 7 prill 1939 ka patur edhe tentativa nga rezistenca shqiptare për të bllokuar hyrjen e portit të Durrësit në mënyrë mekanike. Zjarri i ashpër i forcave shqiptare të rezistencës vinte pikërisht nga konstruksioni në ndërtime sipër i hotelit të Dogjëve, sot Hotel Volga, që gjendej në krah të Torrës veneciane. Sa duket,
Këtu ishte vendosur edhe mitralozi i vetëm që kishte fushpamje të lirë në molin e portit, zjarri i të cilit shkakton edhe dëmet më të mëdha mes trupave italiane të pushtimit. Humbjet më të mëdha të italianëve në operacionin e zbarkimit në datën 7 prill janë pikërisht humbjet në urën e komandimit të juajtësit Lupo. Jo vetëm u vranë, po janë plagosur të paktën 10 detar, si dhe janë plagosur dhe personel i marinës shqiptare, italian i marinës shqiptare. Me njëherë pas shpërthimit të predhës në afërsi të mitralozit shqiptar që i kishte gozhduar, ai kishte dhënë shenjën për sulm, duke pushtuar konstruksionin në ndërtim dhe neutralizuar ushtarakun që i kishte gozhduar me mitralozin e tij. Sipas ushtarakut italian, marrja e këtij posti, pas 2 orësh të plota luftimesh të ashpra, do të përbënte edhe thyerjen e madhe të betejës, pasi rezistenca e mëtejme e shqiptarëve do të vinte duke u dobësuar. Pamjet filmike kanë fiksuar edhe mbrojtësit shqiptar, një miks ushtarakësh të rregullt edhe trupash vullnetare. 7 prill 1939, numri të vrarëve nga të dy palët është pothuajse i barabartë. Në Shqipëri janë vrarë rreth 12 antarë të rezistencës, ku pjesa më e madhe në Durrës dhe ka pasur dhe në Sarandë, siç është Mitro dhe Mërtika, apo dhe në Shqipëri, kurse në Vlorë nuk ka pasur të vrarë. Nga ana e forcave italiane të pushtimit janë vrarë 12 dhe 13 vetë dhe janë plagosur rreth 80 vetë. Shumica e të vrarëve janë në gjuajtësin Lupo në portin e Durrësit. Betejë në Durrës dhe mëtej pengesat gjatë rrugës do të bënin që kolona e ushtrisë italiane të pushtimit të mbërrinte në Tiranë vetëm të nesërmen, më 8 prill. Përtej luftës dhëm për dhëm të zhvilluar në Durrës, përgjatë rrugës për Tiranë, kameramanët e ushtrisë do të fiksonin skena të pabesueshme me ikpritje të trupave italiane. Por nuk do të ishte vetëm Durrësi. Në Shëngjin, trupat italiane u pritën me batare armësh dhe mitralozësh të pozicionuar në lartësitë e Kodrës mbi port. Për të neutralizuar këto pozicione, italianët u detyruan të përdorin zjarrin e topave të destroyerëve. Pas thyerjes së rezistencës në Shëngjin, një pritje e dytë u organizua në urën e Bunës, në hyrje të Shkodrës. Në Vlorë, trupat italiane nuk do të hasnin ndonjë rezistencë të madhe. Shqiptarët qelluan drejt anijeve ushtarake në momentin kur ato po i afroheshin molit për ankorim, duke plagosur 2 ushtarë italianë. Sbarcano reparti di artiglieria sommeggiata. Për zbarkimin në Sarandë, përtej një qetësie që pamjet filmike paraqesin, të dhënat historike thonë se beteja kryesore u zhvillua në qaf 6, ku italianët patën 2 viktima. Pushtimi italian do i kushtonte Shqipërisë humbje jetësh dhe shkatërrime të konsiderueshme, një pjesë të cilave më pas do të kompensoheshin në formë reparacionesh lufte. Por gjithsesi, shumë çka prej investimit të gjatë italian në Shqipëri do të mbetej, nisur nga sistemimi dhe ndërtimet kryesore në qendër të qytetit të Tiranës.